Kalojmë të informacionet nga rajoni. Ata që mund të përfitojnë nga lufta tregtare mes Prishtinës dhe Beogradit janë pikërisht tregtarët Maqedonas. Pas vendimit të qeverisë kosovare për të rritur masën 100% me taksën mbi produktet e importuara nga Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina, një situatë e re me mallrat serbe në tregun kosovar dhe nevojat reale të tij. E gjitha kjo nga sa pohoi Drilon Iseni, drejtori dhomës ekonomike të Maqedonisë Veri Perëndimore, ekziston një mundësi e mirë për tregtarët maqedonas që të kenë përfitime. Ky rast duhet shfrytëzuar si për të ndihmuar tregun kosovar me produktet që ekzistojnë në Maqedoni, si për të përfituar të jepet një stimul i ri shkëmbimit tregtar me 20 vendeve, ka thënë Iseni. Megjithatë, Ministria Maqedonase e Ekonomisë konsideron se të tilla përfitime do të ishin afat shkurtra, ndërsa kreu i saj Kreshnik Bekteshi, tha se shkupi, nuk do të përzihet në këtë çështje, por do t'i lër palët ta zgjidhin këtë problem. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj tha të njëjtën se taksa prej 100% ndaj mallrave serb nuk duhet të hiqet derisa Serbia të njoftojë pavarësinë e Kosovës. Dogana e Kosovës tha se që në hyrje në fuqi të taksave ndaj produkteve nga Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina, rreth 20 maune me mallra janë hyrë mbrapsht për shkak të mosinformimit mbi rritjen e taksave dhe mënyrës se si vendet prodhuese janë referuar shtetit të Kosovës.